Kolegji zgjedhor ka rrëzuar padinë e bindjes demokratike për rezultatet e zgjedhjeve të 30 qershorit në bashkinë e Selenicës. Bindja demokratike ankimoi për rezultatin e 5 bashkive, saj të Selenicës, Shijakut, Kurbinit, Tiranës dhe Beratit. Përfundimisht, Kolegji zgjedhor pranë gjykatës së apelit Tiranë, bazuar në 158.3 të kodit zgjedhor, vendosi rrëzimin e padisë. Ky vendim është i formës së prerë, u shpall sot me 22/7/2019, seanca deklarohet e mbyllur. Kolegji zgjedhor ka rrëzuar kërkesën e bindjes demokratike që kundërshton rezultatin në bashkitë Selenicë dhe Shijak, ndërsa pritet vendimi për tre bashkitë e tjera, Kurbin, Tiranë dhe Berat. Në një dalje për mediat, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Kolegj, Eridian Saljani, u shpreh se pretendimet e bindjes janë ngritur mbi baza partiake dhe jo ligjore. Vendimi i kolegjit siç e patë rrëzë kërkesën e bindjes demokratike. Tu bindja demokratike që në KGZ nuk paraqiti asnjë provë, asnjë pretendim ligjor në lidhje me procesin. U pa në fundi dhe me vendim kolegjit zgjedhor se procesi zgjedhor i bërë në bashkinë që ne gjykuam kolegjia ishin procesi drejt dhe i rregull dhe pas dokumentacion zgjedhor në cilën ishte pretendime se mund të ishte shkelur. Pretendimet e bindjes demokratike janë thjesht pretendime politike, pretendimet e istinë e dvere të qërë ditur nga vetë bindja demokratike e cila nuk di se me ke ka, e ka me vetën, e ka me procesin, e ka me votimet, por ju them që vetëm me procesin zgjedhor nuk ka asi pretendim. Pretendimet e tjera që ajo paraqiti në kolegjin zgjedhor, që vazhdojnë pretendime, thjesht pretendime farsë për të justifikuar rezultatin ose lojën politike që do vazhdojnë në vazhdim, por nuk ka asnjë pretendim ligjor të cilën mund të cënoj sigur në një qendër vetëm procesin zgjedhor. Faleminderit. Të gjitha vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet e 30 qershorit janë marrë me 4 vota, pasi kryetari Klement Zguri ka votuar gjithmonë kundër duke njohur dekretin e presidentit Meta që anuloi 30 qershorin. Duke qenë se me 4 vota nuk shpërndaheshin dot mandatet e këshilltarëve të bashkisë, Partia Socialiste i është drejtuar kolegjit për të certifikuar këshillat. Gjithashtu do të shqyrtohen kërkesat për 7 bashki: Devoll, Kuçov, Konispol, Memalia, Jura Vajgurore, Përmet dhe Poliçan, dhe të martën për 13 të tjera: Mirdit, Finiq, Puk, Pustec, Pogradec, Vau i Dejës, Mat, Fusharrës, Delvin, Roskovec, Kavaj, Dropull dhe Peqin. Ndërsa procesi pritet që të vijojë edhe për bashkitë të tjera në ditët në vijim. Certifikimi hap rrugë mbledhjes së parë të këshillave dhe betimit të kryetarit të ri të bashkisë për çdo njësi vendore.